Edhe pse një vit i vështirë siç ishte 2020, autoriteti mbikëqyrjes financiare raportoi në Komisionin e Ekonomisë se tregu i sigurimeve i rezistoi pasojave të koronavirusit. Ervin Mete, kreu i autoritetit, tha se vitin e kaluar, kompanitë e sigurimit paguan për tërmetin 3 miliard lek dëme. Nga shoqëritë e sigurimit gjatë vitit kaluar janë paguar rreth 3 miliard lek dëme për tërmetin. Gjithashtu, vlen theksohet se vetëm 6 çështje rezultojnë në fund vitit 2020 të ankimuar në gjykat nga dëmet e trajtuara të tërmetit, e cila për ne konsiderohet një shifër e papërfillshme, duke pasur parasysh që në total janë 6.295 kërkesa dëmshpërblimi për tërmetin. Me të thotë se pavarësisht efekteve të pandemisë që solli një rënje të ardhurave me 5.73%, si dhe pavarësisht pagesës së dëmeve të tërmetit fundi i 2020-s, paraqitet likuid me rritje të aftësisë paguese, si dhe me rritje të burimit të provizioneve. Në fund të vitit 2020, tregu i sigurimeve rriti kapitalet e veta me 1.84 miliard lekë krahasuar me vitin më parë. Treguesi i aftësisë paguese për shoqëritë e sigurimit kapsuar një rritje të konsiderueshme me afër 67% nga viti 2019. Viti 2020 ishte i vështirë, pasi shoqërive të sigurimit ju desh të përballen fillimisht me pasojat e kufizimeve, sidomos gjatë tremujorit të dytë dhe më pas me efektet negative të pandemisë në segmente të caktuara të tregut, si kartoni jeshil, policat kufitar apo sigurimi i shëndetit në udhëtim.